nuk mund të blihet me para. Okay. Besimi. Besimi? Në kuptimin, besimi fetar apo besimi ndaj dikujt? Besimi ndaj dikujt, like trust. Kur beson te dikush, nuk mund ta fitosh me para, e fiton vetëm duke njohur atë person, sepse para ja nuk mund blen gjithçka. Ama para ja driton ndaj gjërave që duash. Po besimi është një nga ato që e fiton. Me donë që pare e përshë mundikon të besimi në këtë rast? Në disa raste po, në disa raste jo. Në rastet kur ndikon, mund të jetë për shkak se në që se i beson atë personi në mënyrë se si të trajton, sepse leku ka rëndësi në këtë botë, mënyrë se si të trajton, se si të respekton, por në mësë shumë në kohës janë ndjenjat që njerëzit nuk i blejnë para, një nga të cilat. Faleminderit, shumë faleminderit.